Përshëndetje dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Sot do të kemi një nga videot e mia, por edhe ju aja të preferuar, do të kemi një haul. Okej, kishte shumë kohë që nuk kisha porositur në Everything 5 Pounds. Pse do thoni jo? Po sepse që kur ka dalë Anglia nga BE-ja, kanë vendosur tarifën e transportit 18 euro. Kështu që më vinte i natë që 18 euro t'i paguja vetëm për transportin. Por ndonjëherë kur frymëzohem dhe mendoj që okej, janë pak, janë 18 euro, por gjithsesi kur unë porosis për shembull 20 e ca produkte, 18 euro janë pak a shumë 80 cent posta për produkt, kështu që nuk i bie shumë nëse porosisni në sasi. Por vetëm për një produkt, për shembull, që kushton 6 euro apo 6.5 euro sa varion poundi, të paguaj 18 euro sigur nuk ja vlen, kështu që bëra çfarë, prita sa kohë, u rigjenerova, mblodha lek dhe fup, një porosi 130 euro diçka aty. Gjithsesi nuk e ngre dot. Kjo këtu. Okej, fillojmë. Kemi këput, kemi këput. Yeah. Shkojmë me palën e parë të këputëve. Duket kështu një këpucë kuqe këtu, por nuk ka lidhje fare. E di shumë mirë se çfarë është, sepse një nga këpucët, gjysmë çizmat që janë këtu, nuk më pritej që ti shikoja. Ishin si në foto apo jo? Kështu që përveç këtyre, shikojni, janë të palosura, nuk kam hapur asgjë. Dhe le të shkojmë. Voilà. Atëherë, shkova tek website-i dhe i pash këto këpucë dhe mendova, what? 6.5 euro. What? Are you kidding me? Dhe po, 6.5 euro. Atëherë, unë i provova në këmbë, shikoni, i kam veshë sot e puna, por nuk jo kam veshë plasmasë, në më dështë e hera e parë që i vesha, i futa në kutisë sa për të ngjajtur bukur, dhe ishin super, super të rehatshme, po e vesh dhe tani që ti shikoni, por më besoni, nuk është se Everything 5 Pounds ka... Everything 5 Pounds ka produkte të dorës së dytë, gjithsesi nuk është e problem dhe nëse do ishin të dorës së dytë, ka Everything 5 Pounds blen stoqet e një vitit të kaluar ose dy viteve të kaluar të koleksioneve, edhe i shet me çmime shumë të lira në mënyrë që të ndihmoj edhe pak ambientin, sepse të gjitha këto produkte që nuk janë shitur nga stoqet e dyqaneve dhe firmave të ndryshme, në këtë rast këto janë made in China, kishte ndonjë emër Spear, quhet emri, nuk e di. Këto i hedhin, nëse nuk i shitin, kështu që Everything 5 Pounds i blen për shembull me 1 euro të gjitha palët edhe i shet për 5 euro, kështu që ndihmon që ndoshta të përdoren edhe një herë, të japi edhe një herë njerëzve mundësi që ti shikojnë. Po i provoj në këmbë, që ti shikoni dhe ju, dhe do t'ju jap një super big thumbs up. Nuk e di, gjoja më e bukur që kam parë në shumë kohë. Tar i orojnë xhinset e mia që ngjajnë kaq keq, duke qenë se kamerën e kam pak po filmoj nga lartë, por që këpucët janë super, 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 më përqenë që nuk janë as lëkur, po as, si të thuash, kashmir, janë pa ndryqim, ose janë lëkur, por pa ndryqim, nuk e ti, dhe mund t'i vishnin shumë, dhe me çfarë llojgjëje. Ngelemi të këpucë, tra la la la, la la, ju e shikoni gëzimin në fytyrën time, kur unë blej këpucë, kështu që, nëse do ishte kaq e thjeshtë, njerëzit ishin të lumtur vetëm nga blerja e këpucëve, kjo po do ishte më e mirë, nuk është, kështu që, unë lumturoj me këpucët. Si është e mundur? 5 pound. Okej, okay. Janë shumë, shumë, shumë të bukura dhe mendova të guxoja pak me ngjyrën, të shkoja për një të verdh, kam edhe një jaket të verdh, do t'i vesh bashkë, yay, oh, sa cool. Dhe mendova të shkoja për këtë ngjyrën dhe janë shumë të leta, plus që unë kam filluar të shkoja edhe në palestër, kështu që mendoj që do më hynë shumë në punë. Nuk e di se sa të rehatshme do jemi në këmbë, se këto nuk i kam veshur akoma, ja ku janë të paketuara, do t'i veshim tani në këmbë dhe t'i shikojmë se si janë, por ndihen në dorë. Nuk kanë fare lidhje me 5 pound apo 5 euro që ju mund të mendoni që janë produkte të këqija, janë produkte shumë, shumë, shumë cilësore. Nuk, kjo video nuk është e sponsorizuar,
këto un i blej me lekët e mia, këto un i blej me lekët e mia dhe i mbaj nëse më pëlqen, i kthej nëse nuk më duan, por si mund ta kthej këtë gjë? Të ju jap edhe këtyre atletave një super big thumbs up, plus që më bëjnë edhe pak më të gjatë. Këtë janë një dashuri, janë shumë të bukura, janë shumë të leta, shumë të rehatshme. Më bëhet shumë qefi që nuk kam tani vetëm atletet të bardha. Të gjitha atletet e mia janë të bardha ose të zeza maksimumi dhe tani kam këtë ngjyrë të verdhë. Ah, sa bukur do t'i vesh me xhinse, me një bluzë të bardhë dhe me xhaketën e verdhë. Edhe qenë pjesa e platformës, më pëlqen se sirri në këmbë dhe këmba duket sikur është e veshur dhe me diçka shumë të shtrenjtë, kështu që do t'i jap po edhe kësaj pikët maksimale. Nuk jam totalisht e bindur vetëm për këtë pjesë me shkëlqim këtu mbrapa, nuk e kuptoj pse është. Por pjesa tjetër është cool, është e bukur. Është e rehatshme, kështu që do t'i japim një 10 edhe këtyre atleteve. Shkojmë tek produkti tjetër. T'i lëm pak pucë dhe të shkojmë tek një produkt me një ngjyrë pjeske kaq të bukur. Jacket! Kam një jacket oversized me këtë copën e mëndasht, atlas. Mendoj që do më shkonte shumë, kështu që po e provoj dhe po e shikoj se si më rinë në trup, por duket fiksi në foto, kjo është made in Turkey, është e bërë në Turqi, masa është extra small, këtë mund ta vesh dhe direkt, nuk shumë, por nuk e dija më shkon me këtë veshin që kam tani. Gjithë se si le ta ignorojmë veshin dhe të shikojmë jaketën. Ah, nuk që nuk e pas në hapë. Atërë dhe shpatullat më duket fiks. Ah, e bukur! Atëherë, kjo është jaketa. Tek shpatullat më rinë fiks, vetëm mëngët më rinë pak të gjata. Por ju e dini që kam makinë qepse kështu. Kështu që kjo nuk është më një problem. Okej, është pak e pa e kurosur jaketa, po më pëlqen shumë gjatësia që mund të veshur me një fund poshtë. Edhe të duket tamam sikur nuk ke gjë poshtë nga mbrapa, ndërkohë që këtej duket shumë bukur. Mund të vendosni edhe një rip këtu. Është shumë e bukur, më vjen shumë keq që po e provoj kështu të pa e kurosur, por imagjinojeni të e kurosur dhe do kemi një video që do bëj stile të ndryshme veshje dhe me siguri që këtë xhaketën do ta kemi. Është super e butë, është super e bukur, ngjyra më pëlqen shumë, normalisht që mëngët më rinë pak të gjata, ndoshta nuk është problemi i xhaketës, po imi dhe tek shpatulla të ri, fiks, extra small. Kjo xhaketë është blerë me 50% ulje, pra është blerë vetëm 2.5 pound, dhe më besoni që do bëj një kombinim super të bukur me këtë xhaketë. Do t'i jap një jo super big thumbs up, sepse është një xhaketë e bukur, po jo ndonjë gjë wow, ose ndoshta nga që unë jam e dashur vetëm me kputucët dhe me xhaketën. Gjithsesi, big thumbs up. Mbetemi te kputucët. Ti je dashuria ime par kputucën. Sa të bukura, një palë këpucë të kuqe romantike me këtë stilin kështu të vibe latine më sjell. Taka nuk është shumë e madhe, 36 është numër fiks dhe këtu kryqëzohen. Shumë e bukur, gishta dalin këtu jashtë që mund t'i lyeni. Ta shikojmë se sa të rehatshme dhe jemi në këmbë. Kishte edhe ngjyra të tjera kur unë e pash këtë, po derisa bëra porosin, shqyrë që më ngelen vetëm të kuqe se u shitën direkt. Unë do ja u le linkun, shpresoj që ndoshta të kenë marrë të tjera ose për shembull disa produkte që i blen të tjerë dhe kur i provoj nuk ju bëjnë, i kthejnë prapë, janë sërish në gjendje, kështu që po ja u ve linkun. Ku janë këto made? Nuk e di ku janë made, por firma quhet Squitos. Kujtos, le t'i provojmë në kam, t'i shikojmë se si rrinë. Ja, tani do kërcejmë tango. Ja, futa kot. Janë shumë të bukra dhe shumë të rehatshme. E vetëm një gjë që nuk më pëlqen është që rripin e kam pak të lirshëm, kështu që do mundohem t'i bëjnë do një vrim më afër, që ta kemë këtë pjesën e supportit aty më të ngusht, edhe do jetë shumë herë më rehatshme, besoj. Gjithsesi janë shumë të bukra, injorojnë i gishtat e mi, janë një palë sandale që unë do t'i vishja
shumë shpesh, sepse janë shumë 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 të rrahshme, mund të vrapoj, mund të kërcej dhe mund të shkoj edhe në palestre. Super, super cute. Më pëlqen shumë. Do jetë videoja më e gjatë nga hollet e mia, sepse po vendosë ti bëjtë të tëra në një video, edhe ju të keni material, edhe unë ta bëj video, dhe kur ta editoj, të lodhem një ditë, për pasaj nuk kam më për të edituar. Produkti tjetër është një two pieces, më gjanë kështu si tabela shau këto, apo jo? Atëherë, janë një palë këmirë, për thaja, edhe pantalona. Sa materiali mirë, materiali që në kalino... Kam porositur dy palë! Një! Dy! Më lumë të... Bravo, Nergji! Bravo, Wendy! Bravo! Atëherë, kjo është gjaketa, tip si këmish, që në kalino materiali shumë, shumë, shumë. Nuk shikoj të kendo një gjep. Këto e kemi made në Turqi. Safël, quhet firma, dhe ka këto dy pencat e vogla këtu, që të vi më e ngushtë tek beli. Po tani që kam të copë, unë si t'ja bëj. Edhe pantalona që janë tre çerekshe të gjera në fund dhe kanë, nuk e di, janë prerje shumë e thjeshtë. I pash në website dhe më ndova, ej, hello, 6 euro, po i marrë direkt. Edhe materiali që në kam më i mirë se që duhet në foto, po masën tjetër çfarë kam? Small. Okej, të dashura ndjekse! Këtu kam një dhuratë për ju, futoni të kjo video dhe komentoni tre shoqet tuaja, se bëj shaka. Atëherë ndonjë nga ndjekset e mia, mund të më shkruaj, ta përfitoj këtë kostumin nëse i pëlqen, masën së. Por nëse ju do shikoni që ka disa komente, mos shkruani të gjitha se nuk kam mundësi që t'ja u jap të gjitha, vetëm njëra do ta fitoj këtë. Mund ta fitojë edhe njëra që është në Shqipëri, se gjithmonë kam qenë pak më hatër, persona që janë në Gjermani, se nga që e kam më të thjesht me postën, por këtë do ta marr me vete dhe do ta fitoj një vajzë nga Shqipëria. E vendosa tani, ju gocat nga Shqipëria që jeni masa small dhe që do ju pëlqej kostumi, më shkruani dhe do ta fitoni. Okej, shkojmë tek kostumi, është super cute, e kam veshur me një palë kështu taka të thjeshta në gjyrbesh, sepse nuk kisha kohë tani të kërkoja për kombinim. Vetëm një gjë që të pengon, njerëz, është shumë ngushtë këtu para. Shumë jo elastike dhe shumë vështirë të ulesh. Ndërkohë në beli më rrit tamam, po vetëm te kjo pjesa këtu tek shalet është shumë ngushtë, për shembull që ta ngrej këtu. Është pak ngushtë, pak jo shumë komode. Ndoshta duhet të kisha marrë një masë më të madhe që të rrinte pak e lirë pantalloni. Si me ndoni, atëherë përsa i përket modelit, është shumë i bukur, vetëm tek masa. Në rrasë e një masa small, do t'ju sigjuroj ta merë një gjithë mor një masë më të madhe. Atëherë edhe këtu, në rrasë e doni, për shumbu, mund edhe të vishni diçka poshtë edhe të mbani të zbërthyër, ose të kryoni stile të ndryshme si që juve mund t'i doni, për shumbu mund t'a vendosni këmishën këtu anash, t'a kapni me diçka dhe t'a hapni një pjesë këtu dhe të duket ndoshta pak më moderne. Gjithsesi ju e dini vetë, mua më pëlqen kështu si qërë, dhe do t'i jap një thumbs up, jo big, sepse është pak e ngushtë këtu dhe nuk është shumë rehatshme nëse doni të ngrini këmbët, por pjesa tjetër pasaj është super, bravo, everything 5 pounds. Na kënaqe me këto produkte kaq të bukura. Produkti tjetër quhet Miss Sophie. Hi, Miss Sophie. Janë një palë, si nuk jam mëzova emri këtyre, që sa heri blej, e di që doj blej prap, sparendia. Jo lutem më shkruani, se si quhen. Këto këpucët janë kështu si kasht. Unë ju them si kasht, se ndoshta s'kan lidhje fare, po janë këto këpucët e tila, tip pupesh, janë shumë të leta dhe më pëlqyen shumë, kishte edhe ngjyrat e tjera dhe rozë, me ndoba njërë që të shkruja për rozën, po pastaj thash, ose unë këto e di që do t'a vesh pa fund, edhe kam shumë të thjesht, pas e thjesht e vesh dal nga shpia në pun,
për të bler, për të dal, për çdo gjë, kam këtë dhe mbarova punë, prandaj dhe e mora në gjurbesh, që nga shumë e mirë, masa është standardi, ta shikojmë edhe se si do më rinë në këmpë, por pamja e parë nuk le për të dëshëruar, më pëlqeu ngjyra shumë dhe më pëlqeu edhe kjo thyrja këtu, nuk janë thjesht parëndia të thjeshta fare, po kanë disa gura këtu që mund ta pusim edhe për shumë me ndonjë fustan, jo shumë klasik, po fustan këtë thjesht, behari, edhe do t'i vesh në behar këto, do kënaqem. Po i provoj dhe le t'i shikojmë dhe si më rinë në këmpë. Okej! Okay. Këpuc më të rehatshme, nuk kam veshur ndonjëherë, shumë të bukra. Janë me vërtet gjëra që i vesh kudo, kurdo, me çfarë do lloj gjëje, kështu që nuk e di pse më duket sikur janë pak të mëdha, por gjithsesi janë të ngushta dhe nuk dalin nga këmba, por do doja që ndoshta të më rinin pak më ngushtë, gjithsesi prap janë shumë të bukra dhe ndoshta në këtë model herën tjetër më duhet të porosis një mas më të vogël. Produkti tjetër janë një pas sandale që i ka marrë në dy ngjyra. Nuk janë në kuti këto, por nuk ka problem, për aq kohë sa të më rinë mua në këmbë mirë. Janë një pal sandale të tilla që vinë me gishtin këtu para, sandale me gisht, por nuk janë shumë të larta që mund t'i veshësh. Po vuaja vërtet për një par sandale, se nuk i doja të sheshta fare për shumë për ndonjë fustan që kam, po dhe jo shumë të larta që kur t'i vesh mos të eci dot, dhe po vuaja shumë të gjeja një par me këtë takën, kaq të thjeshtë dhe kaq të bukur. Mendova që nuk do gjej, ose do gjeja shumë shtrenjtë, shikoja në website-et e tjera që ishin 25 euro, por ja ku më erdhi në ndihmë everything 5 pounds. Ja të shikojmë dhe të zeza, por është e njëjta gjë. Ti provoj të dyja një herësh. A jam shumë e lumtur të zezën dhe bezën. Të ta vesh kudo. Ja. E njëjta gjë. Komplet e njëjta gjë. Këtu materiali është kastor, të thoja, do me thënë që duhet ta pastroni pak, nuk është sërë si ato të lëkurës që është me thjesht i pastron, pak me kujdes tek plurat, me një lec këtë lagur, ose me një fasolet, edhe ja, janë shumë të bukra edhe tak, duket shumë komode këtu, ta shikojmë se si do mërë në këmbë. Tërë ja, këto janë këpucët, sandalet, super të bukra, rinë shumë cute në këmbë, janë shumë të rehatshme. Atëherë, nuk e di, nuk mendoja që do ishin kaq të rehatshme, por që vërtet i kaluan pritshmëritë e mia. Jam shumë e lumtur që i bleva dhe jam shumë e lumtur që do kem mundësi që t'i vesh me fustane të ndryshme, kështu që nuk gabova kur thash që do t'ju jap një big thumbs up dhe po, do t'ju jap. Janë super të bukura, të njëjtën gjë po bëj edhe me të zezat. Kot nuk vesh një të zez, një beç, janë t'i vesh tani direkt. E ku është dhe ngjyra e zez? Injorojni ngjyrën time të thonjve që nuk kam fare. Por është shumë e bukur, ngjan shumë klasike në këmbë dhe mendoj që do përshtatet shumë mirë me çdo lloj gjëje që unë do e vesh, edhe ngjyra besh, po ashtu duket sikur nuk kemi fare sandale. Por që si thoni, sikur të vesh një ngjyrë kështu dhe një ngjyrë kështu edhe të dal në qytet dhe të thonë njerëzit ua, ç'ish kjo budo? Produkti tjetër, një produkt shumë i madh. Kemi një pardesy. So Sweet është firma dhe ku është e prodhuar? Nuk e di, So Sweet Collection. Atëherë, ishte një këshu pardesy e letë, si tip pak më e trash se këmisha, që lidhet këtu në mes, dhe mendova që për këtë periudhën e verës, do t'ishte një super cool investim, dhe vetëm për 6 euro. Okej, injorojni veshjen time, por këtë pardesy mund t'a vishni shumë mirë kudo, edhe me një fustan, me një paltaka, dhe shikoni se sa bukur që duket. Atëherë, me thënë të drejtën, jam pak fare zhgënjur, sepse mendoja që materiali do ishte material pardesyë, ndërkohë që materiali është material pak më i hollë, kështu do e fix do e thoja si një këmish, po ndoshta pak më e trash se sa këmisha. Edhe nuk është se qëndron si pardesyë. Keni parasysh që pardesyë qëndrojnë të hapura ose pak më të ngrira? Kjo është pak më kështu. Gjithsesi, shikojeni, ja të largohem pak. Ka edhe xhepat këtu, mund ta vishni për shembull me një fustan ose edhe me një veshje tjetër, mund ta lidhni dhe për pranverën dhe për periudhën e vjeshtes është super okay, mund të hapni pak kështu që t'i ngjaj bukur. Gjëja që më shumë më pëlqen është kjo ndarja këtu. E keni parasysh si të pardesit që vjen e shtrëngon belin dhe kjo vjen këtu si e ngritur, shumë e bukur është.
Mendoj që ja vlen investimi, ja vlen blerja, pa çka se kësaj nuk do t'jap as big thumbs up, as 10, do t'jap një 7. Është një pardesu e lezeqme, por materiali shumë i hollë, kështu që do ndalen tek 7, është kaq i gjatë deri tek pjesa e gjurit. Fiksi pardesu, por materiali nuk bën aq shumë për një pardesu. Kështu që pala tjetër e këpucëve, nuk kemi përruar në këpucët, ja jo. Sa të bukura. Kemi një palë nga këto këpucët e tila, që nuk e di si e kanë emrin, po që janë gjysëm si këpucë dhe gjysëm si sandale. Janë shumë vibe parisiene, më duket mua, nuk e di pse, ndoshta gaboj, ja kanë futur kot. Nuk e di, kështu më duket sikur i veshin njerëzit atje në Paris. Edhe më pëlqen shumë kjo togza këtu. Janë një palë këpucë që ju mund t'i vishni me çdo lloj gjëje, përveç se me tuta. Dhe do ngjajnë shumë bukur, mund t'i vishni me xhinse, fustanka, të lezeshme, fustan klasik, fustan pak më i thjeshtë, edhe do shkojnë gjithmonë, plus që janë super të rrahshme. Jam shumë e sigurt për këtë gjë, gjithsesi do t'i provoj, masa është korrekte, nuk ka absolutisht asnjë lloj defekti, copa ose materiali është kastor, shumë e bukur, jo me shkëlqim, kështu që një big thumbs up tani, le t'i shikojmë dhe t'i japim big thumbs up-in, tamam. Bukra, parisienë, le të shkojmë në Paris. Janë shumë të rahatshme dhe unë i kam veshur me lëkurë, ndoshta nuk shkojnë fare. Por, shikojni si sa të bukra janë. Mund t'i vishni kudo, me bustan, me xhinse, me fund, me pantalonka. Janë universale dhe shumë të rahatshme. Fix, si në foto, ndoshta dhe më të bukra tani që i kam në këmbë. Big thumbs up. Produkti tjetër. Është një çantë. Nuk. Okej. Çanta në website duket shumë e bukur. Është njëjta. Mendoja që do ishte më e vogël. Okej. Nuk e di pse në website duket shumë më e bukur, ndoshta po gaboj unë këtu. Ja ta mbërthej një herë. O, ndoshta duhet t'i fusja në një gjë që të qëndronte. Atëherë ka një zinxhir të madh dhe një zinxhir të vogël që nëse doni ta mbani në dorë, mund ta mbani kështu. A jam shumë e bindur që ndoshta kur t'i futi diçka brenda do ngjaj më cool. Atëherë dizajni është si boqell me të bardhë, me këto pikat, shumë dizenjo interesante. Atëherë mendoj që do jetë një çantë shumë e bukur për ta kombinuar dhe tani më pëlqej që nuk është aq e vogël sepse mund t'i futesh shumë gjëra brenda, gjë që nuk ndodh me çantat e vogla. Janë të bukura për të stiluar, por janë shumë jo praktike. Kurse kjo më duket që është një çantë që edhe do ta vë goxha në funksion, plus që nëse do lodhem, ka kram motra kramën e gjatë. Dhe mendoj që është një zgjedhje super. 6 euro, nuk e di cila firmë është, nuk ka ndonjë, por shikoni nga brenda është tamam çantë e mirë, jo pa astar, pra ka astarin, ka këtë xhepin tjetër të vogël. Dhe ka edhe disa xhepa këtu të tjerë që të fusni gjërat që nuk doni që t'i leni tek çanta e madhe në mënyrë që mos t'i kërkoni pafund. Kështu që 10 nga 10. Fatkeqësisht pak nga pak po shkoj në fund të videos dhe kjo është pjesa që mua nuk më pëlqen fare. Nuk e di, nuk është se më pëlqen pjesa që i vesh rrobat, pëlqen pjesa shumë që e di që kam porositur dhe do vinë sot, kam porositur këtë usa që dhe pasaj kur i mbaroj jam ka qeshi, dua akoma. Gjithsesi, jam shumë e lumtur, të gjitha produktet deri tani kanë qenë tip top. Të shkojmë çfarë të marrim, një bluzë, fustan ose këpucë? Okej, okay. Asë njërën po marrë një komplet. Prap, një komplet me kuadrata. Atëherë, këtu jemi me një palë pantalonka të shkurtra. Më pëlqen shumë që janë kaq fluffy. Nuk e di nëse kjo është një fjale duhur për pantalonat, por vetëm kjo më vjen ndërmend. Te më pëlqen shumë që ka këto theket këtu dhe janë material lino. Që do të thotë, kur ti veshëm këto në verë ose në pranverë, nuk do më mbaj në fare nxehtë. Jo, nuk janë falco, janë me vërte.
Dhe është si crop top, pak si e prerë, gjithsesi kam përshtypjen që pantallonat janë me bel të lartë dhe do kombinojnë shumë mirë të dyja. Gjithsesi po i lë fjalën dhe do ta provoj që t'ja u them më mirë kur të. Dhe kështu është kostumi, kam veshur me këto çizmat cowboy, jo cowboy, çizmat kaloruse. Atëherë kështu duket. Atëherë, siç ju thash, vërtet është bluza crop top, por pantallonat janë me bel të lartë, puthiten shumë mirë në trup dhe mbulojnë deri këtu. Në rast se pasaj doni që ta mbani këmishën e hapur, mund të vendosni një crop top të shkurtër ose një bluzë të ngushtë edhe ta vishni. Atëherë, si ju duket me këto çizma, shkon apo duhet të mendoj që ti vesh me diçka tjetër? Atëherë, më duket shumë cool si outfit. Më duhet ta mendoj ku dhe me çfarë këpucësh ta vesh. Këto çizma ti vesh asë këtu i kisha për thjesht, ndoshta duhet të vesh një par atlete. Nuk e di. Duhet ta mendoj sepse nuk kam shumë kostume të tilla. Kemi xhepa këtu, xhepa këtu, është një kostum shumë praktik dhe do thosha që është një kostum shumë i rehatshëm. Oh, edhe xhepa këtu. Mund ta vishni këtë edhe jeni super cool për të dalë, për të shkuar në supermarket, për të shkuar në qytet. Nëse rastet do ta vishni ndoshta me një pak puzë më klasike, të dukeni edhe më cool. Nëse e vishni me një top që është pak moderne, ndoshta pak me bluzën e hapur dhe me një pak këpucë pak të larta, do ngjani super cool. Gjithsesi, unë po e vesh kështu dhe mendoj që do t'i jap një 10 me yll, sepse është një kostum shumë i bukur dhe është fiksi në foto dhe vetëm 6.5 euro, kështu që super. Shkojmë tek pala tjetër e këpucëve dhe kjo është e para fundit e këpucëve. Nuk e di pse kam të reagim kur shoh ngjyrën e kuqe. Ngjyra e kuqe shumë. Atëherë kam marrë këto këpucët. Super cute, super sweet të vogla që ti kem për t'i veshur me fustanka pak më klasike ose me fustane të zeza që kam shumë ose dhe me ngjyrat e tjera sepse kuqja shkon me shumë ngjyra. Edhe nuk kam nerva të vesh taka ose më dhem këmba, edhe këto e përçojnë të gjithë idenë e klasikes. Dhe ngjajnë kaq të bukura, po jo vetëm me fustane, mund t'i veshni me çdo lloj gjëje dhe në fakt jam pak fare zgjënjur se nuk më duken në website që kishin xixa. Por nuk ka problem tani që po e mendoj, kam shumë këpucë të kuqe. Jo, nuk duhet të blej më ngjyrë kuqe. No. Kam dhe një pak sandale. Jo. Okej, okay, kjo ishte pala e fundit e këpucëve të kuqe që unë jam e lejuar të blej. Okej, okay, Wendy, sa pal këpuz të kuqe do? Wendy, po. Ka kohë shumë kohë që nuk kam parë diçka më sweet. Atëherë më shkojnë shumë, më rrim fix në këmbë, nuk janë të gjëra, nuk janë fare puthite. Janë shumë të bukura, më pëlqejnë shumë që kanë këtë majën kështu, dhe din të gjithë që është prapë super në modë, si atëherë. Si mendoni ju? Unë mendoj që ja, diçka të tillë, ndoshta edhe me një këmish të kuqe në këtë rast, të shkonte shumë dhe do ngjante një kombinim super i bukur. Atëherë, jam shumë e sigurt që do t'i vesh shumë. Më pengon vetë fakti që kanë këtë shkëlqimin, por pjesa tjetër është super cute. Shikoni këtë takën kaq të vogël. Atëherë, do t'i jap gjithsesi një big thumbs up. Shkëlqimi më prishi pak qefin, por prapë meritojnë. Produkti tjetër është një ngjyrë pak më larg asaj se çfarë unë blej gjithmonë. Por duhet të eksperimentojmë që ta sfidojmë pak veten tonë. Atëherë, kjo është një bluzë, një tip triko. Okej? Okay? Më pëlqeu shumë nga pjesa këtu anash që hapet kështu, që mund ta vesh me një palë streqe për shembull ose pantallona të ngushta. Dhe do ngjaj shumë bukur ose edhe me një pal pantallonka të shkurtra dhe kjo këtu kur ecën hapet, prandaj më pëlqeu shumë dhe doja që ta provoja, doja ta provoja se si më rri një stil i tillë dhe një ngjyrë hands off quhet firma. Materiali është shumë i butë, shumë ledhatues, nuk është fare problematike për sa i përket kruajtjes së lëkurës, sepse nuk është nga ato materialet e leshta. Kështu që le ta provojmë dhe ta shikojmë se si merr në trup. Dhe kjo është bluza. Atëherë, siç e thash, më pëlqen shumë pjesa që është e qartë këtu. Dhe më pëlqen që mund ta vesh të tillë. Nuk e di pse, nuk është se ka ndonjë gjë wow, por mendoj që është një bluzë
Këtë e moderne, vetëm për shkak të kësaj pjesë. Nuk e di se si do duke, po që se t'i vendosja një rip në mes, t'a provoj, apo është shumë kot. Gjithë se si, ja si është veshja, do t'i vendosja një varse të bukur këtu. Dhe jo këtë që ka vendosur tani, dhe mendoj që është super okej. Okay. Atëherë, për 6 euro, do e merja dhe do e rimerja prap, nuk është se po ja u them ka diçka super wow, por... Më pëlqen që ri ka që bukur këtu dhe nëse do vesh për shembull pantalon ka të shkurtra deri këtu edhe do duket këtu sikur është fustan, atëherë po mund të vendos një rip dhe këtu do duket që ka pantalona. Ti do t'i japim kësaj bluzë, nuk e di, një 8, okay? Nuk ka asgjë që duket ndryshe nga fotja, madje është fikse, por që nuk e di. Ndoshta nuk më pëlqen kjo pjesa jakës, nëse do kishte një jakë më të ngritur do ishte shumë herë më moderne se sa kështu. Por, letë shkëm të produkti tjetër dhe ta le me te pik këtë. Produkti tjetër i papaketuar. Everything 5 pounds, qëfar bën? Është një fustan. Në website duket nona fare. Dhe ja si duket këtu, është me një të qarë fustani dhe me elastik të mbrapa. Ka një zinxhir këtu që ta hapni dhe ta vishni dhe ta mbyllni më kollaj, vishni dhe zhvishni. Më duket pak e rrezikshëm se është komplet i hapur këtu para. Nuk e di se si do më ri, gjithsesi ngjyra është e bukur, neutrale, do jetë i gjallë, një fustan veror që ta vishni në një dark, në një mbrëmje të ngrohtë, të dilin të pini diçka, një koktejl, është zgjedhja ideale. Kështu që dhe kjo është ideja ime kur e mora. Tani po e provoj dhe të shikojmë nëse i kam ardhur afër idesë time apo e kam prishur punën fare. Edhe fustani, po i mbaj duart këtu, sepse është shumë i ngushtë, apo bo, sa keq duken. Okej, po e mbaj me dorë, sepse është shumë e hapur. Okej, tishte kështu, okej, bukur, por më duket se problemin e kanë ripat që janë shumë të lirshëm, kështu që nuk e di çfarë do bëj, ti shtrëngoj ripat që kjo gjë të ri për shembull këtu lartë, dhe këtu lartë nuk rrezikon, e zem. Po që se rri këtu poshtë ku kjo është, i nxora fare të gjitha. Kështu që pjesa tjetër pasaj është okej, mos harro ti mbaj duar, por është pak e ngushtë, e shikoni edhe ju këtë pjesën këtu, ndoshta nga pjesa e viteve, është shumë e vogël. Nuk besoj se do ndihem rehat, po ta vesh këtë fustan, edhe duke qenë se është i ngushtë edhe kërcet kjo shala, kështu tuq del këtu si... Jo, thumbs down. Nuk më pëlqen, por gjithsesi duhet ta provoja sepse në foto duket super, kam marr masë shumë të vogël. Ndoshta duhet të bëj rindërim të masës dhe ta shikojm se si do duket masa tjetër, gjithsesi për këtë fustan. Thumbs down. Pala e fundit e këpucëve. O, nuk dua ti hap. Ja një pala atlete sepse kisha vrasitur dy pala atlete. Okej. Më falni. Kur do ta mendoj që unë këto i kam bler 6 euro? Qëfar firme janë? Qëfar firme ishin? Ku është kutia? Ku e laf? Nuk pas ka firme fare. Atëhere, që në kanë këto këtu plastik, gjë që nuk dukeshin nga foto, por nuk më duken fare problematike. Më pëlqen shumë fakti që kanë këtë forma, që është super në mod tani dhe që kanë pak... lartësi. Atëherë, komplet materiali është si tip copë nga këto, copat e veshjeve të zhytësave, që është copa e trash, dhe mendoj që do jenë shumë të leta në këmbë, gjithsesi do t'i shikojmë. Atëherë, ngjyra që nga e verdhë, edhe ato tjera t'i kam të verdha, por kjo është pak më neutrale, pak më të e bardha se sa të ke verdha, kështu që po e provojmë dhe bashkë më shkon edhe me këtë. Apo jo, jo, kjo është më shumë jeshile. Gjithsesi kam gjëra të verdha sa të duash, po i provoj këto dhe shkojmë dhe pastaj të shikojmë dhe produktin e fundit. Hey, njerës janë shumë të leta, janë shumë të rehatshme. Mund të shkoj edhe në palestër. Yay! Shumë të bukura janë. Atëherë anoj të ngjyra e bardhë, po më pëlqen shumë forma që është aty e arkuar, sepse në këmbë është shumë e rehatshme. E bën shputën, domethënë që të jetë në formën e saj natyrale, si të themi, dhe jo super e drejtë, si
si që janë për shembull konversat. Okej, okay, është shumë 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 e bukur, nuk duket fare për çmimin që ka, shumë e rehatshme dhe jam shumë e sigurt që do t'i vesh në punë, në palestër për të dalë sepse ja kaq të bukura, shumë të bukura, 10 me yll në ball. Dhe produkti i fundit është një jaket. Atëherë më pëlqen shumë kjo jaket. Këmish, le ta them, mund ta mbërtheni dhe ta vishni kështu, mund edhe të vishni diçka poshtë dhe ta mbani të hapur. E, më duket shumë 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 stil të vishni pantallona për shkak nëse doni ta vishni stil baggy, një bluzë të thjeshtë, ndoshta pak të shkurtër ose fare dhe jo të shkurtër, jo me kështu siç jam unë tani se nuk shkon fare. Qësesi është shumë e bukur, ka këto dy xhepët, një xhep nga një anë që e ka funksional, mund të vendosni të fusni diçka dhe ta përdorni. Është shumë e bukur, është pak e gjatë, që e bën pak më baggy, pak stil më street style, dhe thosha. Gjithsesi, mund ta vishni shumë bukur edhe komplet të zezë poshtë, edhe ta hidhni këtë sipër. Me kuadrata të shkojnë për momentin dhe jam super super stil, kështu që jam shumë shumë e lumtur që e gjeta dhe nuk është fare si këmisha që holl, është pak më shumë anon edhe tek jaketa, kështu që do t'ju mbaj edhe shumë gratë. Ok, dhe me këtë produkt e kemi mbyllur vlogun dhe haulin për këtë ditë. Shpresoj që ju ka pëlqyer, nuk e di se sa produkte janë, nuk i numërova. Një le takim në vlogun e radhës ose në haulin e radhës, varet kur do ta postoj këtë video, por do kemi video shumë të bukura, haule pafund, kështu që ju puth edhe që ndroni me mua dhe shumë faleminderit për mbështetjen. Ju dua shumë. Ciao.